Unë indiferent ndaj kësaj. Jo, mirë është që nuk jeni indiferent, por nëse po flasim për vlerë... Se kërkush s'pe pengon gjykatën. Gjykata letë vazhdojnë. Kush do që ka bo krime, letë ndëshkohet. Nuk komon kur gjo problem me atë pjesë. Edhe, nëse po flasim politikisht, vazhdimisht të uatë që vetë vendosje ka kredibilitet me kritiku gjykatën speciale, për shkak se ka kundërshtu prej kohësh. Nëse po flasim për ne akta akuzë që i dëmton vlerat e UÇK-së edhe ka tendencë ndaj UÇK-së, është interesant koha kur po i jepni këto vlerësime, për shkak se kemi dëgju prej fillimit mandatit kësaj qeverie që është kabinet anti-UÇK, kryesisht bazu në disa deklarime të Donika Gërvallës, edhe që vetë vendosje ka të lashe me UÇK-ën si koncept dhe si trashëgimi për shkak të pagës minimale edhe protestave të veteranve edhe pohimeve për lista. A ka dilema në marrëdhënien e vetëvendosjes me UÇK-n, zotë Rikonjusa? Tash, për atë sa mund të më konsiderani një farë zyrtari edhe të vetëvendosjes, unë më me të adhonë qëndrimin e vetëvendosjes për UÇK-n. Edhe për të ebë verzionin zyrtar të vetëvendosjes për UÇK-n. Për lëvizin vetëvendosje, ushtria qlirimtare e Kosovës është përpjekja ma e rëndësishme, organizimi ma e rëndësishme, i cili ka qenë drejt për drejt i mishnum në vullnetin e popullit, edhe e cila si strukturë organizative drejt për drejt ka boru për i gjirit popullit, e cila e ka mishnu qëllimin historik, ma fisnik edhe ma të shajt të kombit shqiptar që ka qenë për qlirimin e Kosovës. Për qlirimin e Kosovës. Kjo është ushtria jonë. Ushtria jonë e cila është përbërë për djemve dhe vajzave më të mira, të popullit tonë, për me e shpor Sërbin ushtrin okupatore të Sërbis pushtuse pej trojeve tona. Që kjo është qëndrimi zyrtarë, zëtri i vetëvendosjes për UÇK-n, edhe mbi këtë bazë kemi vepru politikisht gjithmonë. Edhe mbi këtë bazë, na e kemi kundërshtu, votën e kemi që dorën këndër, gjykatës speciale. Pikërisht pse komendu kështu. Se raportit Dikmartit, thëtë, mbrena UÇK-s o kënë serioze tendenca për trafikim të organeve. E unë nuk besen këta. A, to e këmë lezu. Domethënë qashtu. Edhe pikërisht që kjo është vetë vendosja që shme ndënë, edhe pikërisht për këtë arsye, ne kemi morë një kostë të madhe, kur kemi vëtu këndër? Se presionin ndërkomtarë e koni madhe. Unë e di, domethënë, presionin ndërkomtarë. Unë jëmë taku zë disa herë me përfaqësuesin e BE-s. Të cilë t'ju ka kërku të avotoni? Seriozisht me qudurën. Seriozisht me qudurën ka kërku. Edhe bile me instruksione që vetëvendosja nëse nuk e qëndurën, shumë mërët mu izolu në aspektin ndërkomtarë. Edhe nuk ju pretë kërkushesh. Mirë po, t'u i motë të dyat, a ma e rëndësishme është qa jo, a nëse dëmtojë t'u që ka janë gjithë mënyrë, ne e kemi marë qatë kosto, edhe e kemi që dorën këndër. Mirë po, unë mendoj që pavarësisht tash, ndëgjë tash, jemi zyrtarë të Republikës Kosovës që du të mëmbrojt interesin e Kosovës. A dëmtojët interesin e Kosovës nëse veterant morin pension të varas vlefshëm e pagën minimali? Po tash ajo para disa vite dhe vendosë është. Njëherë është këput pas tajnë vitin 2017 me tendencën që të kategorizohen ata, dhe pas taj kur të kategorizohet, prap të zgjidhet që është ja pra të u lidh me pagën minimale. Mirë po, që është jashtë kështu. A është të lashe politike me UÇK-n?